Unë jam Flamur Shale nga firma Focus, strategi GmbH në Grendel 19 apo Grendel Shtrasë 19 në Lucernë dhe japim si online në matematikë. Kemë ditën e mërkurë në 28 korik 2021 dhe jem të detyra nëmër 4B. E pra, pyetja jote tani kjo. Sa ditë duhet nëse kem 28 punëtor për me ndërtu një rrugë një akurudh prej 2400 metra. Kjo është pyetja. Kjo është tani pyetja, do të thotë, ne po rritim numrin e punëtorëve. Me tjera fjalë presim se që rruga të kryhet më shpejt se 84 ditë. Në fakt ne e dim se në fund duhen 1680 dit pun. A do thot në total. Në njerë kemi thonë se po i përdorim 20 punëtor, ka 84 dit, a? Kësaj rrëdhe po i përdorim 28 punëtor. Do thot mjafton nëse i pjestojmë 1680 pjestu për 28. Edhe kjo në stil direkt rezultatin. Thot 60 ditë, po shkurtohet këtu. Na për 60 ditë punë radhazi, po e kryjm këtë punë. Do thot po e kryjm akurudhën për 2400 metra. Ha, nëse do tjetër qysh me prezantu këtë, më prezantu tjetër qysh. Shkojmë këtu. Në 1680 pjesëtu për 28, po dalim në 60, kështu. E kurudha është rrudha, dhe thot, me i lidha të dy krye qytete, është 2400 metra e gjatë. Po thojmë tani, ha? 2400 metra, 2.4 kilometra, nuk mundu me qenë kjo e vërtet, po, ha? Kemë në shambu të thjesht për mësë. Për në më shifrë shumë të ndhaja. Apo e marim 2400 kilometra dhe 84 muaj për shkak. Ëh, atë është po. Ne mund të qenë reale. Po mirë, kemi tani 2400 metra. Dhe një herë po i thrasim 20 punëtor. Do të thotë gjithmonë këtu është 2400 metra. 20 punëtor, nëse i thrasim 20 punëtor na duhen 84 ditë. Nëse i thrasim 28 punëtor i më shumë, do thot, lëvizim çdo ditë më shumë metra me kurudh dhe e kryjm këto për një kohë më të shkurt. Pas 60 ditë kryhet kjo. Do thot në fund për 2400 metra neve na duhen 1680 ditë në total me punë. Days, ha? 1680. Nëse i marrim vetëm 20 punëtor, shkojnë 84 ditë radhazi që të dalim në 1680 ditë punë total, do të çdo punëtor punon 84 ditë, një punëtor 84, punëtori i dytë gjithashtu 84, do të 84 plus 84 168 ditë. Punëtori i tretë i shton edhe 84 ditë punë. E kështu me radhë ata punojnë bashkë. Nëse tani, në vend të 20 punëtorëve një organizojmë 28 vetë me kërë këtë punë, a po thëmë se këta nuk e shkelin njën e tjetër kamën, a në kuptimin që nuk kupin eficiencë, dhe janë njërit eficiencë si një ekip për 20 punëtorëve, a ndo njëherë a ka disa detyra ku 28 janë me eficiencë se 20, ka disa detyra ku 20 janë me eficiencë se 28, a ne po thëmë se eficiencë do të puna për gjithdo punëtorë, po mjetë e njëjtën, po leviza jo. Por, a, do të thëtë, ata një 28 vitë, punojnë të gjitha, pari punojnë 60 ditë radha, zë i dyti gjithashtu 60, i treti atu 60, 180. Dhe po hipë edhe këto të talja, 20, kërë 60, po i barës dhe 1680 ditë. Edhe këto në alti kemë, 20.84, barës dhe 1680 ditë. Dhe ne, po thëmë se 1680 ditë, është ekvivalent me 2400 metra e kurur.
Kështu kalkulohet kjo. Do thot në mos po shok të diçka tjetër 1680 është 20.84 jesë të për 28 28 pas të 60 do thot ha, kjo është ekvivalenca këto, kështu ne mund të shkrujmë këto do thot kështu mund të nëse nuk është një direkt zgjidhin, më nuk shumë e fillu. Në hapën e parë, një edhim që për me ndërtu e kurudhë prej 2400 metra, i kemë njëherë në konstelacionin 20 punëtor, të cilë të punojnë 84 ditë radhazi. 84 ditë radhazi. Dhe kjo rezulton në një kurudhë këto dita 84 84 ditë radhazi dhe të kemi 20.84 janë 1680 ditë me 1680 ditë përkryet një ekurudh prej 2400 metra pastaj përmarim 28 persona dhe dim që nuk na duen më 84 ditë po na duen më pak ditë sa so, dit, x dit. Ta një dim 28 e x duhet më rezultu gjithashtu në 1680. Në, pas taj të të kemi ose 28 e x barazi 20.84 kur e kalkulojmë ketë në delet për sëri 1680 dhe të këtu janë barazi këtu, këtu dyja kemë 1680 kemë këtu ekuacionin pjestojmë të dyja antë me 28 dhe kjo është x barazi 1680 pjestu për 28 apo nëse dani 20.84 pjestu për 28 dhe kjo është kemë pa parën 60 dit këtu pjestu për 28 kjo është ekuacionit e cilë në nëzirim nga duke i skicu pak këto gjera mirë.